Bukur e keni shkruar emrin e kanitës me disqe muzikore. Disqet muzikore këto kohë dhe fundit duket si kur kanë dalë pak jashtë mode kanita, se trendet e fundit të pëlqimit muzikës janë klikimet YouTube, të cilat zvëndsojnë shitjet e disqeve. Dhe kur je klikuar në YouTube është i treguz, do të thotë që je shumë i pëlqyer dhe s'ka dyshim që ti ke qenë një nga më të pëlqyerat dhe më të klikuarat e këtij edicioni. Bravo. Nga YouTube madje mund të fitosh dhe të ardhurash shumë të mira sot, pavarësisht moshës. Kështu që do ta shikojmë pak të punë prindrit e kanitës, si Ahmedi Jane që ka miliona miliona klikime në kanalin e saj. Ti lexojmë përpara këto komente që thuajmë për kanitën, ta ndihmoj pak të ngrihet humori se këto performancat e para janë sa për të ngrohur. Do të shikoni ju s'është ndodhur me performancat me personazhe të VIP. Shikoj se çton për ty kanita. Ademi thot kanita duhet të shkojë në finale sepse është ëmbëlsira X Factorit. Ajo është një arsye se të gjithë shqiptarët brenda dhe jashtë vendit që ndjekin këtë spektakël gjigant. E shikojnë X-Faktorin, ajo të le pa fjalë sa erdhi në skenë, ka zënë mrekullueshëm, ndërsa Sadia thotë para, kanita meriton të shkojë në finale. E dyta, edhe ta fitoj X-Faktorin, sepse ka marrë guximin të sfidoj njerëz më të mëdhenj se ajo në moshë, dhe e treta sepse është më e mira nga të gjithë, puthe nga Unalketa. E putha me shumë kënaqësi. Pandi fleti fundit, filloi me mendimin e Tunës. Ta putha edhe un pak. Po presh që pasat të zjarë të kanitës të qetësojnë emocionet e tyre, sepse kemi edhe ne diçka për të dhënë dhe kemi edhe ne diçka për të shtuar lidhja me këtë vajzë. Më ka që vogël dhe e gatshme t'i përballoj të gjitha sfidat. Unë jam shumë kurioze të shoh se çfarë do ndodh me këtë vajzë më tutje. Inshallah sonte nuk kanita nuk bjen në showdown me ndonjë me vajzën time, sepse kjo është dhimbja më e madhe që më shkaktohet mua siç ishte javën e kaluar. Megjithatë unë i uroj shumë fat sonte dhe besoj që do t'ja dalë mban. Sonit e vogle e madhe kanita mori për si për sot të këndonte një ndër këngët më të dashura dhe më të vështira të dy vjeçarit të fundit, My Kind of Love nga Emily Sande. Është një këngë e fortë, e vështirë, por shumë melodioze në të njëjtën kohë, dhe ti i dhe shumë shpirt asaj dhe e këndove në mënyrë më të mirë të mundshme. Alban? E pa mohueshme që kanita është ëmbëlsia e këtij edicioni. Gjithashtu është edhe fort e dukshme që ajo ka bërë një punë dhe një sakrificë shumë të madhe për të mbajtur ball kësaj pune, se kjo kthehet në punë në një farë mënyrë dhe jo vetëm pasion siç duhet jetë për moshën e saj, me konkurent dhe me sfidant më të rritur se ajo. Shpresoj shumë që ti ke shërbyer si një shkollë e madhe dhe e rëndësishme dhe kuptohet mos ta dëmtoj sepse është shumë e vogël. Gjithsesi ka qenë një rrugë goxha e pastër, e bukur dhe gjithmonë në rritje deri sot për kanitën. Është arritje që arrin deri këtu. Shpresoj dhe unë i uroj fat sot absolutisht. Ishte një këngë shumë e vështirë, e solli siç di ajo, me energji, me dashuri dhe me shumë ndjenjë, siç di të bëj gjithmonë ajo. Bravo Kanita. Të përqafoj fort. Ta pas kam lësë si tatuaj këtë shënjën e të puthjes, këtu të asaj zonjës si më kështë shkruajtur Facebook. Pandi, ja ku jemi të këty. Supet e brisht të kësaj vajze pas kanë qenë të jërë zakonshme. Sepse kanë mbajtur një ngarkes enorme. Kanë mbajtur sfida, kanë mbajtur emocione, kanë mbajtur garën, kanë mbajtur konkursin, kanë mbajtur showdownin javën e kaluar. Në një lloj mënyre, na kanë mbajtur mbi shpinë të gjithëve. Kanë mbajtur këshillat e produksionit, kanë mbajtur gjykimet tona. Unë jam shumë krenar për kanitën, kaq më them. Kanita, cili është mësimi më i madh që ke marrë ti këtu në X Factor, dhe mërgjia më e bukur që të ka ndodhur, që ke mësuar
Çfarë do na thuash dy fjalë? Se kemi dëshirë ta dëgjojmë zërin jo vetëm kur këndon, po edhe kur flet. Se ti edhe mençur dhe flet shumë bukur. Të gjitha gjërat që i kam përjetuar në X Factor kanë qenë shumë të bukura. Ditët më të bukura të jetës time dhe kam një këshill që do ta mbaj gjithmonë mend, cila më ka dedikuar Vera. Mendje në kokë dhe këmbët në tokë. Dhe gjëja kryesore, di cila është? Ajo ka ditur të mbaj mbi shpinë suksesin, sepse suksesi është shumë i vështirë për të mbajtur, ajo ka ditur të menaxhoj këtë sukses, është e njëjta vajzë që ka qenë në fillim të audicioneve. Jam e bindur që ti do jesh asistentja e Pandit, asistentja e vogël e Pandit tek Gjeniu i vogël.